Lëvizja vetëvendosje dje ka festuar zgjedhjen e Mytares Kukës për kryetar të komunës. Partia Demokratike e Kosovës kërkon rinumrimin e votave për kryetar të komunës së Prizrenit. Festën e 28 nëntorit e uron kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja. Festën e flamurit e urojnë të gjitha subjektet politike që veprojnë qytet të Prizrenit. Nesër, organet komunale dhe shoqata të dalë nga lufta bëjnë homazhe tek varrezat e dëshmorëve në Landovicë. Operacioni Shigjeta nderon familje të dëshmorëve dhe invalidë të luftës. Biblioteka ndërkomunale ka ndarë shpërblimet për poezinë më të mirë.